Përshëndetje, unë jam astrologja Denisa Shyle. Do të flas në lidhje me ndikimet astrologjike që do të kemi gjatë datës 28 shtator 2025. Jemi në ditën e diellit. Fjala e cila mund të përshkruajmë me këtë ditë do të jetë kontradiktore, duke qenë se do të na duhet që të bëjmë shumë punë, por mund të jemi pak dembel. Në të njëjtën kohë, ndjenjat tona do të jenë vërtet shumë të thella, por mund të mos duam që të veprojmë në bazë të tyre. Kemi dëshirën për të qenë shumë aktiv, për të socializuar, por nga ana tjetër mund të mos dëshirojmë që të dalim fare nga shtëpia. Praktikisht kjo do të jetë një ditë goxha efektive nëse se përdorim për të programuar javën në vazhdim. Duke qenë se gjatë kësaj dite arrim që të shikojmë gjërat me më tepër detaje edhe thellësinë e problemeve. Për këtë arsye kemi edhe mundësi që të gjejmë edhe zgjidhje për pothuajse të gjitha problemet që kemi hasur deri në këtë moment. Vendet më aktive të kësaj dite do të jenë ato të diellit me Uranin dhe me Plutonin, në të njëjtën kohë edhe Hana do të ketë një kënd pozitiv me Merkurin. Këto e bën logjikën tonë vërtet shumë efikase. Duke qenë se jemi shumë mirëpamës, arrim që të programojmë pothuajse në mënyrë perfekte. Gjithsesi, duke qenë se vazhdojmë që të jemi në ndikimin e këndeve negative të Marsit, edhe gjatë kësaj dite do të këshilloje që të jemi shumë të vetëdijshëm në mënyrën se si veprojmë dhe sidomos në mënyrën se si reagojmë. Faleminderit të gjithëve dhe më ndiqni për informacione të tilla në lidhje me astrologjinë dhe me yjet.